Shtetet e Bashkuara përdorin shumë mjete për të avancuar demokracinë dhe drejtat e njeriut në botë, ndërto është dhe programi i vizitorëve ndërkombëtar në fushën e udhëheqjes, i themeluar në vitin 1940 për të kundërvend ndikimet të nazizmit në Amerikën Latine. Programi në ditët e sotme është i fokusuar në shumë drejtime, që nga qeverisja mirë, sundimi i ligjit, konkurenca politike apo ndërtimi i konsensusit në shoqëri. Ambasadorja e Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, Florita Faber, ka qenë pjesëmarrëse e programit të Departamentit të Shtetit. Ishte një program transformues për sa i takon njohurive dhe shkëmbimit të eksperiencave. Unë mora pjesë në programin që fliste për përgjegjshmërinë e individëve që punojnë në entet shtetërore dhe në biznes, që e kishim të vështirë dhe ta përkthenim fjalën accountability, edhe sot nuk e përdorim në si fjalë përditshme. Këto programe janë të jashtëzakonshme jo vetëm për individët, por në të gjithë për shoqërinë, për institucionet ku ato punojnë. Ndihmës sekretarja e shtetit për çështjet e arsimit dhe kulturës, Marie Royce, tha në fjalën e saj se programi ka lidhur udhëheqjes nga gjithë bota me Shtetet e Bashkuara përmes shkëmbimeve afatshkurtra. Përfituese e këtij programi ka qenë dhe ish-kryeministja Britanisë Margaret Thatcher. Her first exposure was through the IVLP in 1960. Lidhjet e para të zonjës Thatcher me Shtetet e Bashkuara kanë qenë përmes këtij programi në vitin 1967. Kjo i shërbeu saj si një eksperiencë rëndësishme në karrierën e saj të mëvonshme. Kur bëra këto program, nuk e mendoja që sot do isha ambasadorja e Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, por në mënyrë absolute ky program ka qenë një nga programet që më kanë ndihmuar thellësisht që të bëj këtë punë që bëj sot. Në këtë program të Departamentit të Shtetit kanë marrë pjesë rreth 225.000 drejtues të rinj dhe programi vazhdon të krijojë lidhje jetësore mes amerikanëve dhe udhëheqësve nga mbar bota. Gjatë këtyre 3 dekadave rreth 1500 shqiptar dhe amerikan kanë qenë pjesë e këtyre programeve dhe rreth 750 shqiptar kanë marrë pjesë në programet e shkëmbimit për leadership vizitorët, ku dhe unë kam qenë pjesë. Ambasadorja e Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, Florita Faber, ishte një nga forcët në ceremoninë e 80 vjetorit të programit të Departamentit të Shtetit.